Blerja e votës nuk e çon KQZ-n në shpalljen e pavlefshme të zgjedhjeve. E çon, sigurisht që e çon në shpalljen e Vetëm nëse është bler vota brenda qendrës votimit. Jo. KQZ-ja shikon çfarë është bërë brenda qendrës votimit gjatë procesit zgjedhor dhe çfarë është bërë në qendrat e numërimit. Blerja e votës është, nëse keni prova, një çështje për SPAK-un, po jo për KQZ-n. Jo vetëm. Gjitha këto prova që keni mbledhur për blerjen e votës mirë janë, por nuk me gjithë respektin, por jo vetëm. Është një interpretim i gabuar i ligjit. Ja ke edhe avokatin tjetër aty. Më lejo. Unë avokat jam. Dakord. Jo, leta thot dhe avokat. Leta po themi ta shtrojmë për diskutim. Nuk merret KQZ-ja me blerje votash më përpara procesit votimit. Edhe një herë. Kjo është po themi një interpretim i gabuar i ligjit. Kjo është një interpretim i gabuar i ligjit. Pra, po interpretimin do e bëj KQZ-ja zotërisë, do e bëjmë ne këtu në studio. A ka mundësi po themi që të japim mendimin tonë? Po, interpretimin nuk e bën PD-ja, po jep interpretimin. Do me thënë më lejo, do me thënë që të shpjegoj. Pra, të gjitha veprat penale që lidhen me kodin penal, hetohen, procedohen dhe pastaj gjykohen, hetohen nga SPAK-u dhe pastaj gjykohen nga gjykatat. Kjo është një proces, të lutem pra, kjo është një proces i ndarë më vete. Pra, hepilimin e veprave penale, konstatimin dhe ndërshkimin në qoftë se ka pasur, po themi, siç do të provohet njerëz që kanë blerë vota etj, kjo është një pjesë që i takon SPAK-ut. Ajo që i takon Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve për të bërë pranë KQZ-s është të verifikojë në qoftë se ka pasur shkelje të tilla të kodit zgjedhor dhe akteve nënligjore të tij, të cilat eventualisht mund çojnë në pavlefshmëri të zgjedhjeve. Tani më lejo konkretisht. Neni 78, po e ka, Neni 78 pika 1 e kodit zgjedhor parashikon ndalohet çdo parti politike, çdo subjekt zgjedhor, çdo kandidat të ofrojë të holla ose të mira materiale, ose premtime për vendet pune, ose favorizime të tjera në këmbim të votës. Pra, ajo që duhet të verifikojë kasi është a ka apo jo shkelje të kodit zgjedhor. Në qoftë se ka shkelje të ligjit të tilla që kanë ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve, atëherë sigurisht që mund konkludohet në pavlefshmëri. Nuk konkludohet në pavlefshmëri sepse e para njëherë sipas mendimit tim, KQZ-ja nuk merret fare me blerjen e votave, po dhe sapo ja thash që merret sepse ka të bëjë me një parashikim të kodit zgjedhor. Do shikojmë si do ta interpretoj kasi, po e dyta, ju duhet i thoni kasit sa vota janë blerë dhe ku, sepse ka tek Neni 160 i kodit zgjedhor që bën fjalë për shpalljen e pavlefshme të zgjedhjeve në zonat, në qendrat të veçanta votimi. Dhe në zona zgjedhore. Dhe pastaj ato nëse shkaktojnë, pra nëse janë aq të mëdha në numër sa mund të shkaktojnë ndryshim të numrit të deputetëve, shpalljen të pavlefshme dhe përsëritjen në gjithë zonat zgjedhore. Megjithatë, po të ishit prapë brenda gërmës së ligjit, ju duhet na thoni sa vota janë blerë me numër dhe në cilat zona zgjedhore. Ju se keni numrin, ju thoni janë blerë vota. Leoni t'ju jap vetëm një rast, që kjo po një rast nuk e shpall pavlefshëm. Jo, sigurisht që jo, po as 10, as 100. Ju duhet të sillni aq raste në numër sa që kasit të jepe ideja që ky numër i madh i votave të blera, megjithatë prapë sipas meje nuk fyn fare. A mund të marrim pak rastin e Durrësit? Po ju them sipas interpretimit tuaj, po ja një sekondë mbaroj. Pra, nëse në Durrës do ishin blerë më shumë se sa 10.000 vota të gjitha të vërtetuara, sepse aq po them prodhon një deputet, nëse ju kishit foto, pamje filmike, dëshmi të 10.000 votave të blera, atëherë po them unë mund t'i jepej të drejtë kauzës tuaj dhe kasi po them mund ta shpallte atë zonë ku janë blerë vota, se nuk shpallet një qark i tërë i pavlefshëm, edhe nuk përsëritet zgjedhjet një qark të tërë. Zgjedhjet përsëritet në zona zgjedhore. Jo, edhe kështu që sipas meje keni kështu të gjitha në ajër, formale, frymore, parimore. Informacioni juaj është i cunguar. E para zonë zgjedhore, sipas kodit zgjedhor, zonë zgjedhore konsiderohet qarku. Pra, ky informacioni i parë. Zonë zgjedhore konsiderohet qarku. Pyetëm shumë sepse ke informacion gabuar ligjor, nëse po flasim teknikisht, le të flasim teknikisht, nëse do flasim politikisht apo me konkluzione paraprake, le të flasim me konkluzione paraprake. E para për të ndryshuar rezultatin zgjedhor për mandat në qarkun e Durrësit, nuk duhen 10.000 vota, por sepse diferenca që ka. Duhet 7.000. Keni ju provat për 7.000 vota të vjedhura? Do më lejosh ta bëj parashtrimin apo? Pra, diferenca ndërmjet diferenca për mandatin e 8 të Partisë Socialiste me Lëvizjen Socialiste për Integrim është 136 vota. Pra, Lëvizja Socialiste për Integrim do t'i duheshin 136 vota më shumë për të siguruar një mandat në qarkun e Durrësit. Në Berat, për shembull, ka vetëm 70. 78, po. Në Korçë ka 200. Le të marrim, po kërkojmë, më të lutem. Ne po kërkojmë numrin për Partinë Demokratike. Për Partinë Demokratike të lutem. Sa vota të vjedhura ose të blera keni vërtetuar ju me numër? Unë kam thënë përfaqësuesin
kam përfaqësuesin e Lëvizjes Pa Socialiste për numër, integrim. pa këtu. numër nuk kanë gjë në vijë. Si kur ju të sillni shembuj nga Partia Demokratike, sepse unë do t'i kërkoj përfaqësuesit që kam këtu, po dhe përfaqësuesit tuaj. Janë dy përfaqësuesi, Partisë Demokratike dhe përfaqësues politik. Tani unë si jurist po të kërkoj ty raste konkrete, Me ose numra. më mirë kolegu Patjetër. po të kërkon raste konkrete. Po, Thuri, kam përshtypjen Marashi, po ju sqaron pjesën e të gjithë kallëzimeve që janë bërë në SPAK Po dhe në nuk kanë vlerë prokurori. këto për KQZ. Po i thotë në KQZ. Këto po kanë KQZ vlerë. s'merret SPAK, fare okej. me këto. Këto janë dy Merret momente fare. të ndara, KQZ-a me SPAK-un edhe me prokurorinë. Janë SPAK-u mund të entitete fusi ndara. njerëz në burg, por nuk përsërit zgjedhjet. KQZ-ja mund të përsërisë zgjedhjet, por nuk fut Por njerëz në Thuri, burg. besoj, nëse ne faktojmë që në Ju këto nuk tre keni qarqe, numra. për shembull, ndrojnë 3 mandate, ikin Partia Socialiste, sigurisht që faktohet që është blerë vota apo jo. Me gjithë kallëzimet që ne kemi bërë, nëse këto qëndrojnë, dhe ne kemi depozituar Sa fakte, vota, pra sa vota? sigurisht Asnjë nga ju jo nuk me ka pa numër. devshmëri Sa zgjedhjeve. vota Nuk janë më lejua, blerë? në qarkun Asnjë s'më jep numër nga ju. Atëherë edhe një herë, në qarkun e Durrësit, për të arritur një mandat deputeti ndërmjet dy subjekteve zgjedhore, le ta lëmë se kush janë subjektet zgjedhore për një moment, diferenca është 136 vota. Ne kemi depozituar. Jo. Mos e pse le. mo, është- Unë po të pyes, jo, po të pyes Po për shkak të kazusit, Po e kam më thirrur unë. Më fal zotri. Për Shiko, shkak të kazusit ligjor. Po të lutem. Po pse? Unë kam përfaqësuesin e partisë të LSI-s Nuk i këtu. kanë 200 raste më. Po jo, të kishin do na i thoshin. ka 300 emra, 300, ne kemi depozituar një listë, se nuk po mleni ta themi, kemi depozituar një listë që ka 300 emra personash, të cilët janë emër, mbiemër, Mos bën qendër konfuzion, votimi, pra, adresë dhe shuma që kanë marrë dhe shkon nga 100 euro deri në 300 euro. Pra, ndërkohë që diferenca ndërmjet palëve ka qenë 136 vota për mandatin e fundit, ne kemi depozituar një listë me 300 emra personash, e cila është marrë nga zyrat e Partisë Socialiste, ku figurojnë emër, mbiemër, qendër Nuk votimi përbëjmë provë dhe të marrjes së shifra. legëve as të shitjes së votës këto. Po si nuk mund të përbëj Mund të provë? gjeni listat në të qoftë zyrat e se- partive, Në qoftë se ata kanë mund marrë të përbëj para provë. për votën, si nuk mund të përbëj provë tani? Çfarë përbën Provë provë pastaj? përbën ti kapësh në moment aktin e blerjes së votës me lek. I Ose dashur ata të logu, ju dëshmojnë keni vetë. dorëzuar, video keni sa, dorëzuar 300 provat. njerëz të dëshmojnë vetë. Ne thjesht po ju kërkojmë disa prova, ne nuk kemi trup gjykuse. Atëherë, Ju zot- kërkojmë disa prova. Atëherë thuaj, kemi flagrante, 5-6 flagrante, ore, se kur thua masakër, do thotë Numri 5 mund t'i thuash përmendesh me njerë. Ka më jep 5 Po pra, prova. atëherë zoti Rakipi është ne në prokurorinë e posaçme që ka ndodhur përpara dhe sigurisht këtë fakt ja kemi parashtruar edhe kasit, kemi paraqitur kallëzime penale të cilat flasin për blerje vote masive në qarkun e Durrësit. Po sa, pra sa? Ja thash edhe një herë, po, nga grupe kriminale të cilat janë të lidhura drejt për drejt me Vangjush Dakun apo Ardian Çelen në zonën e Durrësit, në zonën e Shijakut ka vepruar Altin Hajri me Jurgis Qurbin, një Po sa person vota tjetër i kanë blerë? afishuar, Sa vota kanë blerë? Raman Raja së bashku me klanin e tij mafioz në zonën Sa e vota kanë Fushkujës, blerë? apo në zonën e Shkodrës ku ka vepruar Mark Froku dhe Tom Doshi duke bler vota, Sa vota? apo në zonë kanë bler vota të mjaftueshme për të ndikuar drejt për drejt mbi rezultatin zgjedhor, përndryshe si mund ta shpjegoni ju faktin që sot dy kriminal kanë 5 mandate në Kuvendin e Shqipërisë. Unë nuk po mohoj që jam bler vota. Unë po them është tjetër gjë opinioni dhe bindja që ne krijojmë dhe të gjithë jemi dakord, dhe është tjetër gjë që ju të keni prova konkrete për çdo votë të bler, po them unë, numri të cilave në fund fare do të përllogaristet ndryshimin e numrit të mandateve të deputetëve. Pra, po arriti kasi deri aty se për mua votat e blera para procesit zgjedhor nuk janë Janë sigurisht. Edhe një herë, ne kodi zgjedhor se s'dua të futemi në teknikalitetet sepse pastaj duke futur në teknikalitetet mund të humbas. Pyet e njëra avokatin tjetër. Avokat, unë doja të dëgjoja zotin Logu në fakt ta shtjellon të çështjen e tij, por në fakt mund ta jap një opinion para prak në lidhje me kaloj avokatin regjia. Dhe tani po dëgjoj faktin që kemi të bëjmë me kallëzime penale të bëra. Kallëzime penale vërtet që mund të shkojnë nesër pas nesër dhe mund të zhvillohen më tutje të jetë çështje e mirëfillt penale, por për momentin që po flasim ato janë thjesht kallëzime. Dhe këto nuk mund të ndryshojnë dot rezultatet e zgjedhjeve nëse nuk do ketë një hetim, gjykim penal, por edhe në rastin se do interpretojmë ligjin në mënyrë zgjeruar siç e interpreton zoti Logu. Pra, domethënë në një farë mënyre që të kemi domethënë aq vota sa duhet të ndryshojnë rezultatin në një zonë zgjedhore, duhet dim
sa ka një zonë zgjedhore diferencë midis, po themi, ajo çfarë mund të ndryshoj numrin e mandateve, pastaj sa janë rastet totale të kapura, po themi, me prova dhe jo thjesht indicje, prova do të thotë të kesh dëshmire personave etj, dhe pastaj duhet kemi parasysh dhe konceptin tjetër që nuk mund të pezullohet procesi zgjedhor sa të presi të gjithë gjykimi penal që mund zgjasë ndoshta edhe vite. Ne kemi dosjen 189, 334 që është bërë legjend, të cilat vazhdojnë akoma dhe sot sa ditë të pambaruara dhe ndërkohë procesi zgjedhor nuk mbetet dot pengi tyre. Patjetër që personat po nesër pas nesër ata persona mund të dënohen nëse gjenden fajtor, por për momentin procesi zgjedhor do ecë përpara, nuk mund të pezullohet. Kjo është gjë që do ta sqarojmë që momentet e parë lidhe me blerjen e votave. Pra, zoti Logu, Përveç një rasti, nëse do kishte marrëveshje fajësie në atë moment direkt prokurori me të pandeurin dhe do kishte një numër të tillë marrëveshjesh që kalojnë me një procedurë përshpejtuar në gjykat, atëherë ndoshta mund të kishin një shans për mendimin tim, po deri tani unë nuk e shikoj ende të zhvilluar të pjesë, po themi taktike nga ana e zotit Logu.